Përshëndetje. Trupi shkues I kësaj gjykate në këtë përbërje, pas shëllimit e votimit me datën 03/01/2018, me shumicë votash mori edhe të njëjtën ditë shpatë politikisht për ta gjykim. Të akuzuarit Albin Kurti, Albulena Haxhiu, Donika Fadagiu dhe Fatan Topalli, me shënimet si në shkresat e ledhës janë fajtorë, sepse të akuzuarit Albin Kurti dhe Albulena Haxhiu e kanë përdorur armën pa autorizim në atë mënyrë që me datën 08/10/2015, rreth orës 19:45 minuta në sallën e Parlamentit të Republikës së Kosovës, në cilësinë e deputetëve nga radhët e lëvizjes vetëvendosje. Pasi ka filluar seanca, kanë hedhur gaz vetësjellës, të cilën e merr nga akuzuara Albulena Haxhiu, të cilën sipas marrëveshjes paraprake kishte siguruar e njëjta me rast qëndrimi I deputetëve për të vazhduar seancën është pamundsuar ngatyrimi dhe të njëjtit janë larguar nga salla dhe në këtë rast deputetët Flora Provina dhe Blerta Adiliu Kodra kanë mësuar vendimet e trupore. Të akuzuarit Donika Fadagiu dhe Fatan Topalli, po ashtu kanë përdorur armë kazën vetësjellës pa autorizim në atë mënyrë që me datën 15/10/2015, rreth orës 10:30 minuta në sallën e Parlamentit të Republikës së Kosovës, pasi që paraprakisht janë pajisur me gaz vetësjellës, të njëjtit kanë hedhur brenda sallës ku gjendeshin deputetët e Kuvendit si dhe persona të tjerë zyrtar të Kuvendit, ashtu që ngatyrimi I liruar pamundsohet qëndrimi I tyre dhe kështu detyrohen të largohen nga salla, ndërka puna parapar për atë seancë plotësisht. Të akuzuarit Albin Kurti dhe Donika Fadagiu me datën 23/10/2015, rreth orës 16:30 minuta, e kanë përdorur armën mbi gazën vetësjellës pa autorizim në atë mënyrë që pasi që janë mbledhur deputetët dhe persona të tjerë zyrtar në sallën e Kuvendit të Republikës së Kosovës, e pasi që janë mbledhur deputetët dhe persona të tjerë zyrtar në sallën e Kuvendit të Republikës së Kosovës, me qëllim të fillimit të seancës së Kuvendit. I akuzuari Albin Kurti ka hedhur gaz vetësjellës, ashtu që seanca është ndërprerje për shkak të pamundësisë së qëndrimit të deputetëve në sallë. Dhe e njëjta nga kryesuesi I seancës është caktuar që të mbahet në datën njëjtë. Dhe kur deputetët kanë hyrë në sallën e Kuvendit rreth orës 23:40 minuta, e akuzuara Donika Fadagiu ka hedhur përsëri gazën vetësjellës, ndërsa I pandehur Albin Kurti nga tavolina e tij punës fillimisht hedh gaz vetësjellës e pastaj me shishe plastike gjuar në drejtim të kabinetit qeveritar që ishte prezent në sallë, me që rast punëtorët e sigurimit të Kuvendit përpiqen që ta evitojnë gazin, por që I pandehuri Albin Kurti kërkon nga deputetët e tjerë që t'i pengojnë me qëllim që të mos krijohen kushte për mbajtjen e seancës. Të akuzuarit Albin Kurti, Donika Fadagiu dhe Albulena Haxhiu kanë përdorur gazin vetësjellës pa autorizim në atë mënyrë që me datën 17/11/2015, rreth orës 9:05 minuta, I akuzuari Albin Kurti në sallën e Kuvendit të Republikës së Kosovës, derisa pritej fillimi I seancës, ku prezent ishte kryeministri dhe zyrtarë të tjerë të kabinetit qeveritar, si edhe punëtorë të sigurimit të Kuvendit, hedh gaz sprej vetësjellës në drejtim të kryeministrit, për shkak kryesuesi I seancës detyrohet të ndërprerë punën. E pastaj të akuzuarit ka Donika Fadagiu dhe Albulena Haxhiu, rreth orës 10:10 e akuzuara Donika përdor gaz vetësjellës, duke e hedhur në drejtim të deputetëve që gjendeshin në shkallat emergjente, respektivisht e akuzuara Albulena hedh sprej në drejtim të punëtorëve të sigurimit që gjendeshin në shkallat përballë grupit parlamentar të PDK-s, duke u përpjekur që me forcë të hapin rrugën për të hyrë në sallë. Me këtë secili veç e veç kanë kryer veprën penale në vazhdimsi, përdorimi I armës apo mjetit të rrezikshëm nga neni 375 paragrafi 1, derisa I akuzuari Fatan Topalli vetëm veprën penale pengimi I personit zyrtar, përdorimi I armës apo mjetit të rrezikshëm nga neni 375 paragrafi 1 I Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Në ndëtër, të akuzuarit Albin Kurti dhe Albulena Haxhiu me datë si në pikën 1 të dispozitivit të parë, duke përdorur gaz vetësjellës, drejt për drejt I kanë penguar personat zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare, ashtu që kryetari I Kuvendit dhe të gjithë personat të tjerë janë detyruar të ndërprejnë punimet dhe të largohen nga salla. Në ndërt, të akuzuarit Donika Fadagiu dhe Fatan Topalli me datë 15/10/2015 në kohën të vendin e kushtuar si në pikën 2 të dispozitivit të krija gjykimit, I kanë penguar personat zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare, ashtu që deputetët dhe personat tjerë zyrtar janë detyruar që të ndërprejnë punimet e seancës dhe janë larguar nga salla e Kuvendit. Në tre, të akuzuarit Albin Kurti dhe Donika Fadagiu me datën 23/10/2015, rreth orës 16:30 minuta, në kohë dhe vend të këshuar si në dispozitivin në 3 të këtij gjykimi, I kanë penguar personat zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare, në atë mënyrë që duke hedhur gaz vetësjellës, drejt për drejt kanë penguar funksionimin normal të seancës dhe përkundër përpjekjeve të punëtorëve të sigurimit që të krijojnë kushte normale për punë. Nga veprimet e tyre, të gjithë personat zyrtar, kryesia e Kuvendit, pjesëtarë nga qeveria dhe deputetët detyrohen që ta lëshojnë sallën.
Të akuzuarit Albin Kurti, Donika Kadaviu dhe Albulin Haxhi me datën 17/11/2015, rreth orës 9:00 minuta, në kohë dhe vend të përshkruar në pikën 4 të pikës së parë të dispozitivit të këtij gjykimi, i kanë penguar personat zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare në mënyrën e përshkruar si në dispozitivin e këtij gjykimi. E akuzuara Donika Kadaviu e ka penguar personin zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare me datën 17/11/2015 te hyrja jashtë në kuvendit derisa pjesëtarët e policisë kanë qenë duke zbatuar urdhrin e gjykatës për arestimin e të akuzuarit Albin Kurti. E njëjta bashkë me persona tjerë ka shtytur dhe kështu ka penguar që të njëjtit ta zbatojnë këtë urdhër për shkak kanë qenë të autorizuar. Me këtë rast, tre të akuzuarit e parë, secili veç kanë kryer veprën penale në vazhdimsi, pengimi i personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare nga neni 409 paragrafi 5, lidhur me paragrafin 1, derisa i akuzuari faton të padhe veprën penale pengimi i personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare nga neni 409 paragrafi 5, lidhur me paragrafin 1 të KPR-s. Andaj gjykata konform dispozitive ligjore të i gjykon të akuzuarin Albin Kurti për veprën penale në vazhdimsi për dërim i armës apo mjete të rrezikshme me dënim me burgim në kohë gjatë prej 1 viti e 3 muaj. Për veprën penale në vazhdimsi pengimi i personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare me dënim me burgim në kohë gjatë prej 6 muaj. Ashtu që konform në 80 paragrafi 2.2.2 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës, të njëjtit i shqipton dënimin me burgim në kohë gjatë prej 1 viti e 6 muaj. Të akuzuares Albulin Haxhiu për veprën penale për dërim i armës në vazhdimsi me dënim me burgim në kohë gjatë prej 1 viti e 2 muaj, për veprën penale pengimi i personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare nga neni 409 në kohë gjatë prej 4 muaj, ashtu që konform në 80 paragrafi 2.2.2 të njëjtit si shqipton dënimin me burgim në kohë gjatë prej 1 viti e 3 muaj. Të akuzuares Donika Kadaviu për veprën penale në vazhdimsi për dërim i armës apo mjete të rrezikshëm, i shqipton dënim me burgim në kohë gjatë prej 1 viti e 3 muaj, për veprën penale pengimi i personit zyrtar në vazhdimsi, dënim me burgim në kohë gjatë prej 6 muaj. Konform në 80 par 2.2.2, akuzuares i shqipton dënim me burgim unik në kohë gjatë prej 1 viti e 6 muaj. Të akuzuarit faton të padhe për veprën penale për dërim i armës apo mjete të rrezikshëm parashikuar nga neni 375, i shqipton dënim me burgim në kohë gjatë prej 1 viti, për veprën penale pengimi i personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare, i shqipton dënim me burgim në kohë gjatë prej 3 muaj, ashtu që konform në 80 paragrafi 2.2.2, të njëjtit i shqipton dënim unik me burgim në kohë gjatë prej 1 viti e 2 muaj. Të akuzuarve, dënimet e shqiptuara me burgim nuk do të ekzekutohen nëse në periudhën kohore prej 2 vitesh të njëjtit nuk kryen vepra tjera penale, e në rast të revokimit të këtij dënimi, qëndrimi i tyre në paraburgim përkatësisht në arreshtja do t'ju llogaritet në dënimet eventuale të shqiptuara. Detyrohen të akuzuarit që të paguajë shpenzimet e procedurës penale, aq sa të vijnë sipas llogarisë përfundimtare të kësaj gjykate. Ndërsa shpenzimet në emër të fshatit gjyqësor, secili veçanërisht shumë prej 200 euro plan apo prej 15 vjetësh pas poteshmërisë të këtij gjykimi. E tentuara Vlerëta Delim Kodra për realizimin e kërkesës pasore juridike udhëzohet në kontest civil dhe ka shtentuar apo ka hequr nga propozimi për realizimin e kërkesës pasore juridike. Kundër të akuzuarit faton të padhe konform në 363 paragrafi 1.1 i Kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës, gjykata merr gjykim refuzues për veprën penale nga neni 374 paragrafi 1 Kodit penal të Republikës së Kosovës për shkak të heqjes dorë nga ndjekja penale nga prokurori i shtetit. Shpenzimet e procedurës penale për të veprën penale mbeten mbarë mjete voçëtore të Republikës së Kosovës. Ky është gjykimi që ky gjykues ka marrë. Natyrisht çështja e vërtetimit të gjendjes faktike të gjykues nuk ka pas fare dilema lidhur me vërtetimin e gjendjes faktike të përshkruar si në akt akuz. Ne kemi bërë ndryshimin e akt akuzës në aspektin e cilësimit juridik. Të gjitha ato vepra penale të cilat kanë qenë secila veç e veç, ne kemi konsideruar se janë plotësuar kushtet ligjore që të njëjtat të cilësohen si vepra penale në vazhdimsi dhe për të gjitha ato vepra penale të shqiptohet një dënim. Derisa duke pas parasysh se të njëjtit janë akuzuar për 2 vepra dhe kemi shqiptuar dënimet e barabara, palët e pakënaqura kanë të drejtë brenda 15 ditësh pas pranimit të këtij gjykimi që të ushtrojnë ankesë në gjykatën e shkollës së apelit e përmes kësaj gjykate. Ky është vendimi im. Ju përshëndes.
Senita. Amor, Sot gjykata bëri shpalljen e aktgjykimit sipas akuzës prokurisë themelore që akuzohen zotëri Albin Kurti, Donika Kada Bujupi, Albelen Haxhiu dhe i mbrojtërim Faton Topalli. Shpallja ishte ashtusisht e caktuar në ora 13. Gjykata bëri ndryshimin e akuzës. Gjitha këto vepra penale i modifikojnë kuptimin se janë kryer sipas gjykatës në vazhdim dhe për këtë i gjeti fajtor Albin Kurtin duke dënuar me 1 vjet e 6 muaj për 2 vjet me kusht, Albelen Haxhiun me 1 vjet e 3 muaj me kusht për 2 vite, Donika Kada Bujupin me 1 vjet e 6 muaj për 2 vite dhe të mbrojtërin tim Faton Topallin me 1 vjet e 2 muaj për 2 vite. Ky dënim nuk është më rëndësi dënimi si dënim, por vetë fakti i gjetjes fajtor ka qenë intense dhe prokurorisë që në çdo mënyrë këto personalitete të një grupacioni politik në çdo kusht shpallen fajtor dhe ne e konsiderojmë se ky verdikt si i tillë nuk do të qëndrojë, sepse mundësinë e ankesës ne do ta shfrytëzojmë dhe gjykata e apelit do ta ketë rastin që përsëri këtë çështje ose ta kthejë në gjykim apo t'i shpallë të pafajshëm. Ne presim aktgjykim lirues, për ata kemi edhe 2 shkallësinë dhe presim që ankesa në fatin ligjor të ushtrohet në kohën e caktuar ligjore si të marrim aktgjykimin. Kjo do të ishte e tëra që ka konsiderojmë se është e nevojshëm të njoftohet opinioni i gjatë. Dab. Merhaba. Apetite tați. Hai.
tregu i ditë.